Do të vijnë në vazhdim, një fëmijë jashtë zakonshëm. Deo Lasejdiu! Deo Lam, mirë se erdhe. Faleminderit, Mr. Lucheta. Akoma si pa 6 vjetë, që ta dini këte, pritet me imbush 6 vjetë. Po që kanë të kurora, moj Deo Lam? Ha? Qa? Tu atë janë? Po. Pse dhe mis je bon? Po. Ku je bon mis kështu? Ha? Në një gartë madhe, ha? Po. Të Kosovës. Gjësish ku kanë marë pjesë nga Kosovë e nga Shqipëria, ha? Po, dy kunora. E që kanë të dy kunora kështu? Dy qmime i ke fitu? Po. Mirë dhe ola, po këto fasha, Little Miss Talent, në Prince and Princess Kosova and Albania 2016. Po kjo, Gold Star, Princess Kosova 2016. Dy qmime, pa i bo 6 vjetë. E pa mirë. Dhe ola, akoma si ke bo 6 vjetë, e din alfabetina? Po. Kus ta kam su? Mami tim. Mami tim. Wow. A e donë shumë? Po. A qëndronë shumë të? Po. E gjyshin dhe gjyshin i donë shumë? Po. Po, gjyshin e ka emnin Muharrem. Po, gjyshja? Mejreme. Mejreme. E mirë, e mami Kastriotja, a qëndronë shumë të ty, apo shkonë puna jo? A? Mirë, alfabetin. A, B, C, C, D, V, E, E, F, G, Z, H, I, J, K, D, L, M, N, N, O, B, C, R, R, S, S, T, V, U, V, C, Z, I, Zë! Deo La! Deo La! Po ka që vogële, ka që bukure, kanë fillu gjithë ovacione për ty, moj! Po kur do të bosh? Po do të na bosh në i misë që kimin? Oh! Ku shkon ti? Ku? Ta, kështja, ta me ta... Ti nuk je modeli mirë për këtë. A, da, ona, a, për të një vijesh me ta thonë. Qëllën, hajt? Ja, dhe në dyshe ka o, për në të dani, ma në nua, ma në nua, ma në nua, a, da, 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 da. Ti me nëjë ma bazi, kështë akte pe kallë. Qa be kështë? Nuk është modeli mirë kjo, ha? A dhe ola? Fërt modeli mirë. Osa mirë, që s'kena shtu për ty, më dize se kjo publik menzis po pret me t'ni t'u këndu. Dhe ola se diu. Love.
sentime.